Ky është Nevruz Kasa nga fshati Seferaj në Belsh. Prej vitesh, merret me blegtori. A i tregon për Vision Plus se ashtu si shumë sektor të tjerë të ekonomis, pandemia ka dëmtuar edhe blegtorin. Me anë e virusit, në bloku prodhimi komplet. Qumshin e merë bacha me shkputje. Në vend tjetë si mbuta shesim. Djathin, nuk e qenë të trejnë në Elbasan, se s'ka transport e mjetë e gjonë këti. I ndodhur në këtë situatë dhe pa mbështetje, Nevruzi thotë se shumë shpejt do t'i shesë të gjitha baktit, pasi prej disa vitesh nuk po merr as subvencione nga Ministria e Bujqësisë. Kemi 4-5 vjet, kim boletat me bank, me gjitha nuk i marru parat. Dhe ma tje, ka që fondi, ka që fondi. Unë pata 270 dele që i ka me dokumente sot shpi, nuk mora parat vjet. Kjo nga bësë mëron, që ta hekim baktin. Se ka shpezime, nuk më lonë. Në qarkun Elbasanit, numri i blegtorëve prej muajit dhjetor ka ardhur duke ulur. Problematika pranohet edhe nga Drejtoria Rajonale e Shërbimit të Veterinar, por si pasaj, kjo gjë ka ardhur si rrjedhoj e emigracionit. Dhjetor të 2019-ës bëm përdisime të dhënave për çdo qark, rreth njësi administrative, fshat, ku nxorëm gjendjen faktike të numrit blegtorisë. Dhe nga të dhënat vërehet që ka një tendencë në ulje të numrit të krerëve, në të imta, në gjedh. Situata e vështirë paraqitet edhe për mjaft blegtorë të tjerë në zonat të ndryshme të vendit.